Kryetarja në detyrë në bashkinë e Shkodrës duhet të përballet me padinë e ngritur për zëvendësimin dhe mërimin e antarëve të këshillit mbikëqyrës të klubit të futbollit Vllaznia. Voltan Ademit, edhe pse ishin vënë në dispozicion vendimet e këshillit, ajo ka kthyer argumentin se dokumentacioni nuk është në formën e duhur ligjore. COVID-19 e ka izoluar në shtëpi, por nuk e ka shpëtuar Voltan Ademin nga padia në qytet që i bëhet nga Këshilli Bashkiak i Shkodrës. Kryetaria në detyrë duhet të përballet me padinë e ngritur për zëvendësimin dhe emërimin e antarëve të Këshillit mbikëqyrës të klubit të futbollit Vllaznia. Sipas të zgjedhurve socialistë, Ademit, edhe pse i ishin vënë në dispozicion vendimet e Këshillit, ajo i ka kthyer me argumentin se dokumentacioni nuk është në formën e duhur ligjore. Sipas këshilltarit Arbis Vjerdha, padia nuk ka vlerë mbi këtë argument, por ajo sipas tij duhet bërë për abuzimet e pafundme që kanë ndodhur në gjithë këto vite te klubi Kuqeblu. Palët do të shihen në gjyq, aty ku do të përballen me qendrimet lidhur me këtë çështje. Ndërkohë vet Voltan Ademi pakor pas zhvillimit të mbledhjes shprehet se është e qetë në ushtrimin e detyrës së saj. Nuk jam njohur me projekt vendimet. E kam dëgjuar për herë të parë nëpërmjet televizionit. Jam e qetë në ushtrimin e detyrës sime me korrektesë. Nga paraqitja në seancën e këshillit teknikisht asgjë nuk kuptova nga pretendimet. Do ta lexoj me vëmendje dhe do të hedh dritë me profesionalizëm për çdo paqartësi në aplikimin e ligjit nëse kanë. Meqense më pyet, po ju dërgoj vendimet e gjithë kryetarëve të bashkive Vlorë, Kamës, Lushnjë e të tjerë. Ata me tagrin që u jep gjithë ligji kanë ushtruar detyrën sikurse ligji parashikon. Nuk besoj se Shkodra për faktin e të qenurit në opozitë bën ndonjë përjashtim.